I want to give you a brief update about the situation in Kosovo. Dëgjoni gjem, me në armatimin, me një katunart, i ikën balë se shkijet po hymë pëjtë të në onëve. Doktor, zotrim Milutanovic, a është sërb? Po sërb është. Oja është njëri i mirë, është i burë, në është kujë shi i mirë. Ose që se u vazë nuk da ima mërsh njët. Ne mogu dhe nga sfatit. Ja ovdje živim i dobre mi je sa ovim ljudima. Kao jedan izdajnika trebao je da te ubijem. Al neću, pošto na kraje Šiptari će da te ubije. Ti je aj će po bashku nor me shkijet. Unë jam jekpesnik. I mi je kojt smut. Po, smut. Ti je të drejt. Ata jo që jenë smut, po ata jenë si shtazd, bre. Video sam horroru našem mestu.